can fly. Dështë të usan një festival Dua Lipa i dërgon letër të hapur kryeshtetasve tanë. Kjo është letra me të cilën e kam shkruar me vështërsi të madhe me zemër të rëndë, por dërgesa e të njëjtës ka qenë e pavitueshme. Një shkrimi Duka Gjin Lipës, babait të Duas, pas lajmit se sa një festival nuk do mbahet në Prishtinë, por në Tiranë. Ai në një shkrim të gjatë në profilin e tij në Facebook u dërën një letër të hapur presidentes Vjosa Osmanit, kryeministrit Albin Kurti e ministrave Krasniqi e Sheku, si dhe ministrës Gërvala, si dhe kryetarit të Prishtinës për Parim Rama. Duka Gjin e theksoj se me keqardhje të madhe festivali nuk do mbahet në Kosovë për shkak të parregullsive dhe vonesave të procedurave që ishin të nevojshme për organizimin e saj. Ndër të tjera shkruhet: edhe pse jemi duke hyrë në vitin e tretë të pritjes për përgjigjen përfundimtare dhe finalizimin e procesit për përcaktimin e dhënjes një hapësire për shfrytëzim për masovizim të platformës së festivalit për të krijuar një ekosistem të gjerë përfitues për interesat strategjik të shtetit tonë në tërë botën, gjithë kjo kohë ka qenë e pamjaftueshme për institucionet relevante për marrjen e një vendimi përfundimtar i cili do ta lejonte festivalin Sunny Hill përgatitje të domosdoshme për mbajtjen e një edicioni dinjitos në Prishtinë. Në vend të përkras, kërkesa e festivalit është politizuar, kanë këtë kaluar të gjitha fatet ligjore dhe kompetencat e MAPL mbi komunën e Prishtinës, është injoruar vendimi shumicës së kuvendit komunal, është ushtruar ndikimi i paralajmëruar direkt mbi MAPL nga ana asambleisëve të opozitës komunare, dhe për pasoj, ne edhe sot gjatë gjithë kësaj kohe nuk kemi marrë një vendim final që do na mundëson dhe mbajtjen e festivalit në Prishtinën. Po çfarë kërkonte Duka Gjin Lipa, gjë të cilën e Tirana duket se ja ka dhuruar? Ndër kërkesat e tij i parashtroi disa kushte që ishin ndaluar për 99 vjet koncertet e tjera konkurrente të Sunny Hill, vetëm ato me karakter klasik dhe jazz me maksimum 3000 pjesëmarrës të organizuar nga Komuna e Kosovës, duke mos pasur të drejtën e shitjes së biletave. 30% e të ardhurave nga koncerti përfitonte Komuna e Prishtinës dhe 70% kompania Sunny Hill. Kontrata firmosur nga kryetari i komunës për Parim Rama dhe përfaqësuesi Sunny Hill Alban Kastrati parashikonte që para çdo përdorimi të tokës, Komuna e Prishtinës të merrte lesa në Illit. Çuditërisht, pas mosmarrveshjes me pushtetin lokal në Kosovë dhe Dua Gjinit, koncerti u zhvendos në Tiranë. Pyetja që bie është se çfarë i ka ofruar qeveria shqiptare Duka Gjin Lipës, që ka lënë të zhgënjur shqiptarët e Kosovës, dhe çfarë përfitimi personel tokash publike ka marrë në Shqipëri që vendosi ta zhvilloj koncertin pikërisht këtu. E gjithë po lidhet pasi edhe vitin tjetër Edirama dhuroi vilën presidenciale në Dërmi, ku këngëtarja e famshme bashkë me familjen kaluan pushimet.